Rreth 336 apartamente të reja janë gati dhe ju dërzuan banorëve të Krujës, të cilëve shtëpitë e vjetra ju dëmtuan nga tërmeti 2019-s. Vetë kryeministri Edi Rama bashkë me zëvendës kryeministren Belinda Balluku ishin në këtë lagje të re për t'u dërzuar çelësat e apartamenteve disa prej banorëve. Se jashtë është perfekt. Bukur fare, eh? Faleminderit shumë, zotë kryeministre. Faleminderit shumë. Mirë. Mirë, nisë. Ja, dhe që. Faleminderit. Faleminderit. Ju jemi shumë e njohës. Ropshë. 19 godinat e reja janë të pajisura edhe me parkimin nën toksor, ndërko, shorti për zgjedhjes vion për të gjithë banorët përfitues. Kjo lagje përmbyll programin e rindërtimit në Kruj, i cili ka krijuar kushtet optimale që familjet të kenë sërish shtëpitë e tyre të reja edhe më të sigurta.